Rilinda si i shquar Andon Zako Qajupi ka shkruar: Shqipërin e mori Turku i vuzjar, Shqiptar mos ri për duku Shqiptar. Të ka bërë Perëndia luftëtar, sistë lodhi robëria Shqiptar. Do me thënë edhe 100 vjet para kështu kemi qënë, si kemi sot. Flëngjum, shitet deti nuk qohet, nuk qohet njeri farë, jo shitet, po falet. Shtypet popullin nuk do t'ja di njeri. Tani unë Qajupit po i ndryshoj pak. Pak tekst, po pak fare. Do me thënë, Shqipërin e mori Edi i vuzjar. Shqiptar më sri po duku, Shqiptar. Të ka bërë Perëndia luftëtar, e si së lodhi robëria. Si s'te lodhi Edi Rama, o Shqiptar, e qohë alumat, qohë se nuk të gjenë gjë, do fitosh të drejtate tua.